Pa u ka një mërshirëshe me njerëzit, që shpreson ti me të mëshiru Allah? Ti me njerëzit arrogant, ti me njerëzit ju maqere, ti me njerëzve ju madh, njerëzve këthu ti se kushije. Dhe ti Allah i ka me të tolerua, o ti të rrejt vetën, nëna të rrejt vetën. Wallahi mund është me rrejt vetën, ki me hinë gjenem, ki me hinë gjenem. Zbutu, dhe të kaploje mëshira, duj njerëzit, duj rob të Allahu Gjelle Gjelalu. Ma djetarët kanë dhanë se njeriu duhet mi adash hajrin edhe atyre që s'kan besuar. Allah e uzoft, Allah e drejtoft. Pejgamberi kante për migjën e vet, kante pse se pranoi Islamin, ka me hinë gjenem. Mas i ka vdek, ja Rab, ala jam të t'lut. E na, çka bojnë adhezë? Për këtë arsye, nuk ka feja teknike, nuk ka feja hekën, nuk ka feja une kam qitë që këtë stupin që tu, edhe ma une që shtuja. Jo, se që ki muri, Allah alem sa vite s'ka ndruhe. A i thojt kësa, a i thojt një qëndru kështë ma, a i thojt stabil në feja, e për i thojt guri i thojt. A nëjë mëse përzini qëndru shmorin në fej me gurzit. Gurzit janë hiq par leviz, a ka leviz kjo? A ka ndru traj? Jo. Ama, të tërshka stabilitetin fej. Stabilitetin fej o pëndim. Stabilitetin fej o për dit mu bo ma i mirë se tje. Shtu ka thani mu Mahmedi. I kanë thonë, qka është takvalloki? Qka fitimi? Ka thonë, fitimi është gjdo dit mu kanë ma i mirë se i kanë dje.